Kjo është tabela e re e qarkullimit rrugor në Durrës. Kujdes do përplaseni. Do përplaseni dhe do ziheni. Pasi vin makina, të dyja ngelen këtu në mes, s'ka ku të kalojnë. Kjo është ajo që ka bërë Vangjush Dako me sheshin qendror Durrësit, duke mos krijuar një kalim të vetëm për të kaluar në bulevard, që do thotë njerëzit do të vinë nëpër rrugisa të fundit aty ku nuk e dinë, mendojnë ata që nuk e njohin fare Durrësin dhe këtu do të përplasen siç po ndodh për ditë, që dy makina janë gjithmonë përballë njëra tjetrës dhe fillojnë të zihen. Mendon në këtë vap, në këtë diell, njerëzit do përplasen, do zihen, do vriten dhe mendon do të kenë familjar brenda në makinë. Ky është Vangjush Dako. Kjo është qendra e qytetit të Durrësit, një qendër që tashmë nuk ka asnjë kryqëzim, që asnjë urbanist i zonës së Durrësit nuk e njeh diçka të tillë në rrugët e qytetit, ku rrugët me njëra tjetrën nuk ndërthuren. Qytetarët janë të detyruar të zihen sa herë kalojnë këtë rrugë, pasi nuk ka vend kalimi. Për të kaluar në sheshin e bulevardit, njerëzit duhet të binë pas bashkisë. Me pak fjalë, bashkia sot shërben si një rotondo. Në vend të një rotondoje, për një kryqëzim, është bërë bashkia.